Po, po ti po bën, kuptohet. Po bën sikur ai spitali Nën Tereza, aty ajo qendra spitalore aty. Po e bën domethënë që në 2013-ën aty flinte mjerimi dhe tani me që na erdhi Sultan Surreli neve, na është rregulluar shërbimi shëndetësor. Aksa në pikën sot e kemi realisht shëndetësi falë. Prit pra prit. Thuaj pra këtë. Këtë e ti. Këtë shëndetësi falë më thuaj mua. Unë thash, unë thash. Vazhdo. Sot që flasim. Shëndetësia në. Sa shumë pa debatuar me ty jonë ajo. Okej. Shëndetësia në të tërën e saj, në të gjithën e saj, është më mirë se 10 vjetë më përpara. Sepse dhe si kur mos bënd të asë i punë qeveria, kam përshtypjen se vetë koha dhe vetë donacionet dhe qonin i hapë përpara. Vetë koha e qonë përpara, po thua sektorit. Vetë ta paranoj. Po pra. Te po. Po pra. Dhe a ka probleme të onkologjiku? Pa fund. A jam me ata njërëzun, gjithë ditën, mos i raft hasnit. A duhet hetimi i imësishëm dhe aty kush është fajtori, derin rëz, derin rënjë, nga i pari deri të i fundit, pa tjetër, më nuk diskutohet, por të dalësh sot, të thuash, që shëndetësia sot është më zi se 12 vjetë për para, është të gënjesh si derë. Oke. Edhe unë se bëjtë do të. A e mbarove? Po, e mbarove. Leonard? Oke. Tani, unë jam avokat në profesion, kështu që e kam shumë vështirë të flasë për shëndetësin, po shqyqyr zotit i kam një 2-3 mjekë në familje. Shqyqyr zotit. Dhe unë ditë flasë praj sa shikoj. Informacion ke. Praj si informacion se kam. Po, më flokit, e shumë e vërtet, du më thënë që shëqëria shqiptare... Evolon, po. Evolon. Gjdo qeveri që ka qenë këtu, që nga ajo e Ylli Bufin falë, dhe deri këte një gur e ka vënë në këtë demokracin e brish shqiptare. E ka vënë, më. Nuk e ka shkatruar, po e ka vënë. Dhe Sali Berisha, edhe Dira me gjithë me radhë. Por neve duhet e eci me një premtim që nga ka thënë Sultan Surreli dhe 2013-ën, kur i dhamë votën, ti, jo unë. Dhe a i tha... Më falë, 2013-ën, doktori ju paska dekonspiruar votën e qytetarve? Lutëm, tani, dëmë dëmë... Po nga e di ti që kjo kam votuar? Po mi ma kam qef ta bëj me ty, tani, din kesh ty. Po votu kresh një Spajun atë. Bravo. E përshëndesim Spajun, se nga Gjermania, po. Zoti Rama, 2013-ën, erdi me shëndetësia falas. Po. Falas për këmër, vla. Për Vin Manushin. Për këmër, për ata që janë sot miliarderet e farmaceutikës, për këmër e bëri falas. Sepse që aty është rrugulluar ca godina, që janë blerë disa aparatura, po më është e vërtet që janë blerë këto. Nuk jam i opur në mos i shikoj ato gjë. Oke. Por që aty të aji onkologjiku, apo dhe të spitalet e tjera, dhe ne po flasim vetë për Nën Terezën, sepse ne spitalet e rënale tjera në këtë vend i kemi shkatëruar, nuk gjen aparat tensioni, nuk gjen aspirina, nuk gjenë shiringa për të bërë një gjirëpër, i thotë shko ati të farmacia. Nuk janë absolute dhe këto, Leonard. Nuk janë absolute, më po të marë aste. Po pra se pje e merë... Nuk i vura vullë, po mos kundu shto këtë. Po jo, jo. E mbylla këta. Një fjallë kisha për pjesën që ta mbyllë. Po, e mbyllë se kam tema tjera. Nuk për të flasë për një gjithë që unë nuk jam i fushës. Këse o të komisioni? Të komisioni. Këj komision, Denis, dhe njëherë, unë tash në kryetarje që s'duhet ishte, e ndodhi. Kjo do kishte vlerë vetëm në qofë se kryetarja e komisionit, apo antarët komisionit, në ditën një dhe në ditën 30-50-500, të thoshin, Edi Rama duhet jetë dëshmitari i parë. Në qofë se vinte Edi Rama dhe dëshmonte aty, çdo gjë tjetër kishte marrë fund. Pse? Sepse nuk mund të thirret zëvendës ministri, apo ministri, apo koncesionari që janë gjanë s'pak marrë burë. Ata hetohen, që koncesionari ka përdur spitalet shtetërore. Ata hetohen për mënyrën e procedimit. Ata hetohen që ngritur kauza fiktive në raport me check-upin. Në më dhënë, thota jam bërë 200 check-upin, ndërko që mund të jam bërë 10 check-upin. Se kam pyt, hetimi i prokuroris, që ta dish, i BK-s, ka shkuar njerës. Sa erë ke bërë check-upin ti, sa erë kam bërë unë, sa erë ka bërë tjetri. Në emrat të cilët janë regjistruar si kur e kam bërë. Dhe ka rezultuar që nuk ka ndodhë kështu. Pra kjo është një piesë e cili këj komision nuk mund ta miraton të qa, du t'i vind të vullë një gjëja që e ka bërë spaku. Oke. Kështu që këta zotrin, ka përme të madhe, që shkojnë sonde, gjëja, o të vje e dirama bëhet nami, kjo është një teatr
I pastri, i dy palme, po thua. Më thënë, as tragjikomik. Mirë, nëse regjia ka pamet e komisionin, le ta shojmë nëse janë apo jo mbledhur. Që në kryetërës do duhet të kërkonin dëshminë e zotit Edi Rama, dhe në qësës vinte Edi Rama, nuk ishte vlerë komisioni. Iku. Dhe nuk ishte, nuk ka vlerë më asë shtyrja, sepse këj komision, jo, diti që është shtyrë... U rëzua shtyrja. Është dy herë tjera? Me votë u rëzua. Më thonë nga regjia që janë pushim, që që s'kemi që ashojmë, pushimi po s'gjatë. Po, me që mbyllë këtë temë, se do kaloj të temat tjetër. Dy gjëre do të themë. Në momentin kur komisioni do ishte serios, se që ishte serios komisioni i tabakut, a i komision ka autoritetin ligjor të theras këti doj qefi, po kur është serios vetë. Në momentin kur a i është estradë, nuk është në seriositetin kryeministri të bëhet pjesë e estradës. Dhe në që se kryeministri sot e refuzon atë komision, nuk e refuzon sepse refuzon komisionin. Por kjo komision ka dështuar në mision e vetë, ka dal nga binarë dhe nuk është më komision. E kuptohë. Dhe kjo moment... Qiko, me qaj, se duhet në rrë pak të. Ani, nuk mund të... Po si kur t'ishit sjell mirë ata, do shkon dhe Rama? Pa diskutim. Pa diskutim. Se nuk e dim të anisë. Jo, së është varësi të sjell. Edhe njerë. Dijohet që po të dhe njerë. Unë e nisa shumë qartë. E nisa shumë qartë. Shumë qartë. Rama vlerëson se sa i mirë apo sa i keqë është komisioni i ingjenier? Që i lidhet në takërin e Edi Ramës, kjo historia që ti ta vlerësosh njërë, a duhet shkosh apo jo? E ka detyrim ligjora i zotëria. Asu si kërë kanë detyrim ligjora që të shkonin të interpelancë, apo në komisionet ti morë. Por sigurisht, Flogirtja ka më kollaj ti thot arogante Albana Vokshit, dhe nuk shikon shumë fish arogancën e kryeministit në raport me gjithë shka që ndodhë në parlamentarizmi shqiptar. Qërt. Atere, edhe njerë, një qovë se komisioni është serios, do t'isha unë që në këtë panel do t'i kërkojnë kryeministit të shkonte. Do ishim ne si shoqërisht do t'i kërkonim të shkonte edhe da vinim për parë detyrimit ligjor që kryeministit të shkonte. Dhe mos haroj që kryeministri është një aksesor në politik, një aksesor në opinion, i cili dhe imponohet në përmjet qëndrimit tonë për të kryer një veprim politik të detyruar dhe një veprim ligjor të detyruar. Dhe ne do të detyronim, jo duke mbajtur kraut e ministrë,